Mirëmbrëma, mirë se vini në Kapital. Shqipëria sot aktualisht qeveriset nga një forcë e vetme politike, nga Partia Socialiste, e cila fitoi thellë zgjedhjet politike 3 muajve më parë. Fitore e tillë është një ngjarje vërtet e rrallë në historinë politike të Shqipërisë, kur një parti e vetme fiton një shumicë absolute. Për herë të fundit kjo kishte ndodhur në vitin 2001, kur edhe atëherë Partia Socialiste kishte fituar e vetme zgjedhjet me 73 deputet. Por sot jemi në një rekord që mund ta quajmë historik, 74 deputet vetëm Partia Socialiste. Sigurisht në këtë historik nuk po fuz dekadën e parë të pluralizmit, për arsye të rrethanave dhe ngjarjeve të asaj kohe, zgjedhjet e para që shënuan në rotacionin, rrëzimin e regjimit komunist dhe kalimin në demokraci, apo zgjedhjet e fundit të dekadës të viteve të trazirave 96-97. Po përse sonte në Kapital risjellim në vëmendje shumicën absolute, shumicën dërmuese dhe qeverisjen nga një parti e vetme. Sepse siç e nënvizojnë disa vëzhgues të politikës ndërkombëtare, por sidomos të rajonit të Ballkanit, ka një problem, ka një shqetësim me vende si Shqipëria, ku demokracia nuk është fort e konsoliduar, kur ato qeverisen nga një shumicë absolute. Çfarë është ky merak? Mund përkthehet me pyetjen që a mund të mbahet në kontroll një shumicë absolute dhe një kryeminister i gjithepushtetshem? A ekziston rreziku i qeverisjes me dorë të fortë, kur një parti e vetme ka shumicën e legjislativit, pushtetit legjislativ, pra të parlamentit dhe të ekzekutivit? Është e vërtetë se kemi pasur qeveri me disa forca aleate brenda tyre dhe me probleme, me kontradikta, mosmarrveshje të cilat në një farë mënyrë kanë penguar zbatimin e reformave apo të programeve. Por a është e vërtetë se një parti e vetme mund t'i kryejë më mirë reformat? Dhe në fund, a mundet opozita nga njëra anë dhe shoqeria civile dhe media nga ana tjetër të mbajnë larg hijet apo tundimin e autoritarizmit që mund të derivojë, mund të vijë nga një pushtet absolut i një partie të vetme në pushtet? Për këtë do të flasim sonte në Kapital, të ftuar në studio Alfred Peza, do të na bashkohet avokat Spartak Ngjela mbas pak, Julian Zyla, politolog, gjithashtu edhe Ermal Hasimja, politolog. Gjithashtu, gjatë këtij emisioni do t'ju njohim edhe me përfundimet e një analize të raportit vjetor të njësisë për inteligjencën të gazetës të grupit britanik The Economist, i cili ka disa parashikime mjaft interesante për Shqipërinë, do t'i diskutojmë edhe ato gjatë kësaj mbrëmje. Fillimisht, pyetja e parë për të ftuarit e mi në studio, po e filloj me ju avokat, dëgjuat hyrjen time. Sipas mendimit tuaj, a është vërtet një problem nëse në këto kushte që jemi sot në Shqipëri, të shtrojmë pyetjen a mund të mbahet në kontroll një shumicë e tillë absolute, dërmuese e një partie të vetme që qeveris vendin? Ka ndonjë problem në këtë mes? Për e para, punës njerëz nuk ka pushtet absolut. Je në optik të gabuar. Ajo ka 74 deputet, që nuk përfaqësojnë në një gjë të madhe. Në mënyrë metaforike mund ta themi. Të lutem, të dëgjova. Ka 74 deputet, nuk ka as 3/5. Blemë 2/3. Reforma do 3/5. Që të vazhdoj, në ato që kanë mbetur. Dhe nuk shoh se ka ndonjë rrezik, sepse nuk dim se si do dali. Ka 74 deputet, po kur të filloj reforma nuk e di sa do t'i mbetet. Pra, këtu lind problemi, do vazhdoj reforma në drejtësi apo s'do vazhdoj reforma në drejtësi? Pra ju thani përgjithësi nuk ekziston ky rrezik. Megjithatë unë t'ju them të vërtetën, nuk shoh rrezik, do kishin rrezik që do kishin 2/3. Edhe do kishin 3/5. Nuk lidhet me 4, ju lutem edhe një herë. Një 4 deputet asaj mund t'i hekin edhe për 2 muaj. Çfarë janë 4 deputet? Megjithatë është unë kam ne e rrëzuam Saliun me 3 deputet. Po i hodhin anë 8. Unë e mirë, me rrëzuam, nuk e lini me dilë në kryeministër, vazhdo si zmari, mori, që atë dondej, po i hodhin anë 8. Të lutem. Që janë 4 deputet, 4 deputet dhe mund t'i ikin nesër. Nuk mund fritet ashtu, se marrin vesh njerëz kur ka ardhur një fuqi e madhe, asgjë s'kan ndor. Absolutisht. Mund ta bllokojnë reforma, apo mos ta bllokojnë reforma, ky është problem tjetër. Do ta shikojmë step by step. Flisni për reformën në drejtësi, po. Megjithatë, siç e nënvizova në hyrjen time, të marr një mendim edhe nga të ftuarit e tjerë në studio. Çfarë jo lutem më njëherë. Një është një shumicë, është një shumicë shumë e ngushtë. Çfarë që nga absolute? Është shumë e ngushtë, edhe me 71, zotëri, edhe me 71 drejtorë ata. Po një. Ja u i ka në Itali.
Sa herë kanë qenë me 2-3, kanë pasur krizat më, si që nga kjo. Këtu do thua ti që këta patën një sukses, se kishën 2 zgjedhje, rjesht, që Rama nuk merrte dot 71. Po i kërkoja një Ramë, dhe kurse këto ja dhanë, sepse kanë eufori nga reforma ndrysime, ku ja jepnin dhe kishte degradim të madh Saliut. Kemi një rekord historik, për herë të parë 74 deputet, apo jo? Si 74? Për herë të parë një parti e vetme me 74 deputet. Vetëm si vetë kanë marrë 105. Përpara në dekadën e 90-s e përjashtuam nga historiku. Ka përjashtuar, po në 2000. Jo, nuk kemi. Para 2000, pas 2000 nuk kemi. Po ka marrë PD-ja më në 73 në 2005. Në 2005? Jo. Në 2005 PD-ja vetëm e ka marrë 56. Me aleatët ka marrë shumicën, sigurisht. Po jo partije vetme. Dhe ato që kam dëgjuar këtë ditë dhe nga disa analiza në shtypin perëndimor, sidomos të fokusuara edhe te Shqipëria, po te Ballkani është, dhe po ja kaloj fjalën të ftuarve të tjerë, le ta diskutojmë avokat, që ekziston meraku se demokracitë e brishta mund të mos ta përballojnë mirë një shumicë të tillë, po e korrigjoj dërmuese, nuk po them absolute. Alfred Peza, mendimi juaj. Nisur nga pyetja, doja të thoja 3 gjëra. E para, kjo tregon një lloj pjekurie demokratike të shqiptarëve. Po të kemi parasysh se vendi prej, le të themi, disa vitesh është futur në normalitet demokratik, pra vendi i ka kaluar 2 procese rotacioni demokratik pushteti njëri pas tjetrit në normalitet, dhe ky është një lloj testi, pjekurie i elektoratit shqiptar, i cili gjykoi edhe nga fushat elektorale dhe nga ajo çfarë ndodhi në mandatin e Partisë Qeverisë Socialiste, që të jepte e vetme qeverisjen një partije të vetme, dhe pikërisht këtu qëndron pika e dytë, dhe që është ajo çfarë ne duhet të ndalojmë, besoj, edhe gjatë emisionit, që çfarë do bëhet me këto 74 mandate. Pra problemi nuk është se sa mandate ke, problemi është se çfarë bën me mandatet që merr. Si do t'i përdorësh? Pikërisht. Dhe e treta, pastaj është që nisur nga shqetësimi i aleatëve perëndimor, jo më larg se pak orë më parë, ka qenë një analizë e NATO-s, ishte shumë rëndësishme sepse i vinte 2 ndër shumë sfida Shqipërisë e konsideronte e para vazhdimin e dialogut me opozitën në parlament, që është shumë rëndësishme për vijimin e reformave, por edhe për të ruajtur një lloj qetësie në termat social, por edhe në termat demokratik të vendit. Dhe e dyta, kishte të bënte pikërisht me ato që tha avokati, me ritmin e reformave, me vazhdimsinë e çuarjes deri në fund të reformës në drejtësi, si kryereforma, gjithë reformave të mandatit parë, dhe më pas edhe në parametra të tjerë që kanë të bëjnë pastaj qoftë me zhvillimin makroekonomike të vendit dhe stabilitetin në këtë linjë, apo edhe për luftën kundër krimit të organizuar dhe element të tjerë të sigurisë. Faleminderit zoti Peza. Ermal Hasimja, pyetja është e njëjtë. Shihni ju në një problem në një vend si Shqipëria, me një demokraci të brisht, të qeverisur nga një parti e vetme, një forcë e vetme, me një shumicë dërmuese? Në një farë kuptimi po. Po kjo do të ishte vërtet nëse Shqipëria do të kishte pas një lloj demokracie normale, opozitë normale, shoqëri civile normale etj. etj. Në situatën ku është sot Shqipëria, mënyrën se si funksionon gjithë politika në Shqipëri, parti politike në Shqipëri, do të kemi parasysh që marrëdhëniet midis pozitës, opozitës, politikës dhe shoqërisë janë gjitha ndërtuara në pjesën më të madhe marrëdhënie klientelizmi, marrëdhënie shantazhi etj. Nuk kanë të bëjnë me logjikën demokratike, nuk kanë të bëjnë me atë se çfarë përfaqësohet etj. Kjo është dhe arsyeja pse shpesh ne kemi parë për shembull lëvizje edhe në parlament nga një parti të tjetra, ose kemi në rastin e LSI-s si kalon një herë këtë herë andej etj. etj. Domethënë këtu nuk kemi të bëjmë me logjikë demokratike, nuk është se meraku kryesor i atyre që janë në parlament është që si t'ia bëjmë që të përfaqësojmë popullin, nuk kanë kalkulime të tjera pastaj që futen në lojë. Nga kjo pikpamje këtu dalim komplet jashtë pastaj pyetjes konkrete, nuk ka të bëjmë, nuk është më çështje teorike e demokracisë, e modeli demokracisë që ndiqet ose rrezikeve, është çështje se çfarë do të bëjmë me pushtetin ai që e ka. Në rastin konkret ai që ka pushtetin e ka. Dhe nuk ka pak pushtet. Madje përveç asaj nuk është çuditë që të marrë edhe më tepër se sa aq, sepse e ka mundësinë që do të gërmojë të mbledhë aleat të tjerë, të shpërndar njerëz që duan në një farë mënyrë të futen në orbitën e pushtetit për të marrë atë llokmën e vet të tepsisë, po përdor fjalët e vet
Zotit Rama. Tashti ai e ka timonin. Nga njëra anë, kjo është ajo gjëja e keqe, por gjithsesi nuk do ndryshonte shumë edhe sikur të kishte edhe një parti tjetër me cilën të ndante. Në momentin që ka timonin mund ndodhin dy skenare të ndryshme. Një skenar është që Shqipëria të vazhdojë kështu siç ka nisë, madje edhe të shkojë edhe më keq. Skenari nëse mund ta mbërë 20 sekonda. Skenari tjetër pastaj. Te parashikimi do të kalojë në moment tjetër. Megjithatë po. Skenari tjetër është kjo pastaj që mund të ndodhi diçka, nëse ne do kishim një lloj elite të iluminuar, të ndriçuar, le të themi edhe pozitive, mund ndodhi njëta gjë që ka ndodhur në Hong Kong, në Taiwan, në Singapur, që kanë qenë domethënë vende në të cilat kanë qenë pothuajse në limitet e autoritarizmit, domethënë kanë qenë një parti, madje një individ në pushtet, i cili ka bërë një kompromis 30 vjeçar edhe më tepër në fakt, në disa raste, duke arritur që t'i imponoj popullsisë për te edhe logjikës elektorale në një farë mënyrë, ka arritur t'i imponoj me autoritarizmin, gjysmë autoritarizmin e vet, me këtë pushtetin që ka akumulu, disa reforma të cilat populli vet mund mos t'i kishte pranuar për shkak të 100 arsyeve ndryshme. Domethënë, mënyra më e thjeshtë për të fituar vota sot në gjithë Europën, jo vetëm në Shqipëri, është përdorësh populizëm. Populizëm të majt, populizëm nacionalist, çfarë doni ju. Por një lider i cili e ka pushtetin në dorë, ka si thosh shansin e artë që të bëjë disa reforma që e di që nuk do pranoheshin kollaj. Një shembull për këtë për shembull kemi pas me rastin e dritave, të rrymës elektrike. Dhe ajo është një shembull pozitiv në një farë mënyrë, pavarësisht ekseseve që Shqipëria ka, se di, evazione fiskale të tmerrshme, ka kompanitë e shtetit që s'paguajnë drita, por nga ana tjetër shkojnë futen burg barfanjafe. Në mbledhje e fatureve. Domethënë, po përveç kësaj ka disa gjëra që janë madhore dhe për cilat mund merret edhe bashkëpunimi i opozitës. Paktën opozita ka shprehur disa gjëra. Për shembull, ne dimë shumë mirë që sot Shqipëria mund të bësh dy gjëra. Mund të shkosh në drejtimin e populizmit të majtë të premtosh një rol më të madh shtetit për ca gjëra që si ka, qiqrën hell socialiste, por nga ana tjetër mund marrësh edhe të hapësh tregun, të ulësh taksat, të thithësh investimet e huaja, të bëhesh kompetitiv në rajon etj. Nëse bëhen këto gjëra, këto nuk janë gjëra që populli shkon me njerë se kur ti thuq do ul taksat për bizneset dhe direkt thon populli me mentalitet të ndikuar nga komunizmi, nga 50 vitet, nuk do t'i ketë domosdoshmëri shumë qejf. Po ky është momenti kur këto gjëra mund bëhen, se çdo ekonomist në Shqipëri e di shumë mirë se çfarë duhet bërë. Faleminderit Hasimja, edhe Julian Zyla është në panel politolog. Julian, mendimi juaj për këtë temë? Së pari doja të saksoja dy gjëra të vogla. Është e vërtetë që Partia Socialiste ka shumicë absolute në parlament, por është edhe vërtet që nuk ka pushtet absolut, si tha dhe avokati, sepse edhe pse ka mbi gjysmën e numrit total të deputetëve që përbëjnë shumicën absolute, nuk ka pushtet absolut, sepse nëse do donte të ndryshonte kushtetutën, do i duhesh gjithsesi shumicat e kualifikuara në parlament për të marrë çfarëdo lloj veprimi në këtë drejtim. Sa i përket çështjes, unë mendoj që nuk kemi një problem në këtë rast, nuk mendoj se mund të flasim as për ngjashmëri me sisteme autoritare, siç e tha avokati, jam shumë dakord që një diferencë e tillë të numrit të deputetëve me një vëmendje kaq të madhe të opinionit publik, të medjave, të opozitës, besoj që nuk do jetë problem për të kontrolluar në një farë mënyrë pushteti dhe për të kërkuar atë përgjegjësi që u kërkua nga Partia Socialiste gjatë zgjedhjeve dhe që në fund njerëzit vendosën t'ja jepnin dhe tani pra të shohim, siç u tha edhe më parë, të shohim se çfarë do të bëjnë me këtë pushtet. Unë besoj gjithashtu që është përmendur duke parë dhe rezultatin e zgjedhjeve, ideja e opozitës së dobët në një farë mënyrë. Unë mendoj që nuk është e vërtetë që opozita është e dobët. Mjafton të përmendim që në opozitë kemi dy parti, jo pa përvojë, jo pa aftësi politike, dhe njëra parti dihet, Partia Demokratike është një nga dy partitë më të mëdha në vend, por kemi edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim që mendoj që sidomos me kryetarin e re, mendoj që do ketë shumë vullnet politik për të përdorur tashmë këtë liri politike që të jep të qenit në opozitë. Pra, unë besoj që opozita nuk do jetë aq e thjeshtë për Partinë Socialiste sa shpesh thuhet, sepse nëse kartat politike luhen mirë, çdo gjë mbetet e hapur dhe i mbetet aftësive politike dhe jo numrave në parlament. Faleminderit Julian, dhe për të ndihmuar dhe diskutimin e debatin ton, siç ju njoftova, do t'ju sjell një përmbledhje të shkurtër të një analize që ka bërë grupi britanik The Economist përmes njësisë së tij të inteligjencës, një raport që është publikuar vetëm 4 ditë më parë. Ne kemi një ekskluzivitet
në këtë kuptim sonte për Kapital. Kemi përgatitur një përmbledhje të shkurtër me parashikimet apo konkluzionet kryesore që ky raport bën për Shqipërinë. Le ta ndjekim. Në raportin vjetor të publikuar përpara disa ditësh, njësia e inteligjencës e grupit The Economist parashikon se për 4 vitet e ardhshme në Shqipëri do të rritet stabiliteti politik. Duke qenë se tensioni parazgjedhor është ulur dhe opozita e drejtuar nga Partia Demokratike është e dobët dhe përqarë. Raporti vjetor i The Economist parashikon se kryeministri Rama do të përshpejtojë reformat në vend, duke e përdorur autoritetin e tij të padiskutuar brenda Partisë Socialiste, si edhe lirinë që ka tashmë për të mos përmbushur kërkesat e LSI-s për poste kyçe në qeveri. Megjithatë, probleme të shumta të trashëguara, duke filluar nga korrupsioni në qeverisje e deri te politizimi i administratës publike, mbeten pengesë serioze për zbatimin e reformave. Analiza e njësisë inteligjencës parashikon se me fillimin e reformës në drejtësi, Shqipërisë do të jepet nga fundi i vitit 2017 një datë për hapjen e bisedimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Siç ju njoftova, kjo ishte një përmbledhje fare e shkurtër e analizës së situatës politike në Shqipëri që ka bërë grupi britanik The Economist përmes njësisë së tij të inteligjencës të drejtuar nga gazetari i njohur Gabriel Partosh. Një nga parashikimet ai që kishin veçuar në këtë raport të shkurtër ishte se në Shqipëri pritet të rritet stabiliteti politik në 4 vitet që vijnë, duke qenë se tensioni parazgjedhor është ulur dhe opozita e drejtuar nga Partia Demokratike është e dobët dhe e përqarë. Avokat, si mendoni për këtë përfundim? Po, nuk është shumë i saktë, nuk e një mirë gjendjen këtu, sepse pyetja është kjo, që ngrihet këtu është kjo, politike. Pse ka rënë tensioni? Kur më thuash mua ka rënë tensioni, do më japësh shkakun. Sot në konceptet moderne, shkaku dhe arsyeja është e njëjta gjë. Pra, çështja është, cili është shkaku që ka rënë tensionet parazgjedhore? Keni vrarë ndonjëherë mendje? Sepse opozita mund të jap një përgjigje për të ushqyer debatin. Sepse opozita utërrohet nga kërkesat maksimaliste, utërrohet nga bojkoti i zgjedhjeve, pranoi të hyjë në zgjedhje. Dy ministrat, dy drejtuesit e dy forcave kryesore politike bën një marrëveshje, dhe e cila për disa është ende në fuqi, për disa jo. Gjithsesi mund të thuhet që tensioni nuk është ai i çadrës. Rregull, pra. Arsyeja pse ka rënë nuk është kjo. Arsyeja është tjetër. Tensionet kanë rënë sepse aty që thoni tension, por opozita të shtoi me revolucionin. Do të flasë realisht, ata donin të bënin revolucion demokratik në çadër. I morën për zverku i futën brenda. Nuk ka punë fare Partia Socialiste në eliminimin e çadrës. Ajo është një çadër e cila kërkoi me çdo mjet të krijonte destabilizim në Shqipëri, sepse liderit e vet i kapte reforma në drejtësi. Shumë thjesht është shumë i thjeshtë ekuacioni. Që ka rënë tensioni, sepse dy liderët e Partisë Demokratike kanë shpresë, edhe Basha, edhe Berisha, kanë shpresë se mund të ndihmojë Rama në këtë të reformës, nuk i ndihmon dot Rama. Pra, këtu lind një gjë, pyetje. Që ishte kjo marrëveshje që bën ata 4 orë, 5 orë që u zhdukën me njëri tjetrin, mos e din politikën këta në një budallëk, u vajtën dhe mbajtën fshetas. Derisa kanë mbajtur fshetas, që s'kishte nevojë fare për marrëveshje, sepse ata i futi zonë sekretari të shtetit me dokumenta, ju paraqiti provat dhe i futi si qequa brenda në atje, në parlament, ju lutem. Çfarë provash mendoj? Pjostaliu. Po, prova korruptive, se çfarë tjetër? Pa tjetër. Pra, erdhi asë qëndroj fare, ju vuri letrën për para, i tha s'dua të ndaloni asë një presja dhe ata rinë brenda. Pse duhej kjo marrëveshje? Cila ishte marrëveshja? Marrëveshja s'kishte fare se marrëveshjen ja vurin tavolin ai. Kaq ministra, kaq këtë dhe kaq këtë. Cila marrëveshje është? Do t'i jepte emrat e ministrave. Gjithë pikpyetja lindi në momentet kur këta u zhdukën dhe mbyllën dhe telefonin, zhdukën dhe telefonin dhe mendoan se nuk e përgjonte njeri, po politika ka racionalizëm. Pse u zhdukën?
Kundër reformën drejtësi, patjetër, s'ka tjetër. Ju lutem, janë kundër reformës Saliu nuk e besonte, dhe nuk po e beson, por këta të dy atje e kishin. Çfarë i ndodhi Ramës që nuk i heci kjo skem? Populli i dha 74 deputet, nuk i donte 74, sepse donte alibi për të marrë pjesën tjetër, nuk e pasa o mërzit që mori 74, ti thua është fitore absolute, kurse ai është mërzitur shumë që mori 74. Ne nuk kemi kalamaj. E njoj mirë politikën ai, donte një alibi që t'ju jepte të kuptuar atyre anti-Berishane çfarë ka në partinë e tij klasike, që nuk kemi ç'bëjmë, siç e bëri herën e parë me Metën. Mirë po i dhan 74, dhe kështu që këtij humbi alibia u zhduk. Dhe palët janë mërzitur. Ky nuk ka alibin këtij thresi brenda, nuk e ka shumë mirë problemin ndërkombëtar, por ata i duan reformën. Tani, problemi qëndron, që a do ta bëj reformën apo s'do ta bëj reformën. Këtu tani do shikohet, unë nuk di të them ndonjë gjë, por këto që flas jam i sigurt që kështu është, por tani çfarë ka ndodhur kur ky ka marrë 74 dhe nuk ka më alibin, a do vazhdoj të qëndroj me refraktarizëm reformës? Ky deri tani pyetja bën po deri tani pse ka përkrahur reformën. Po ta bësh me një analizë politike dhe mënyrën se si u mërzit. Në momentet kur ai rasi brenda në parlament ata, ka pasur shumë shpresë do bllokohej nga opozita. Se vetë s'mund ta bënte se ishte në aleancë. Opozita nuk e bëri dot atë, hyri si qeçua brenda, ky ngeli, tani çfarë do bëj? Ju lutem një gjë. Reformën drejtësi, unë jam profesionist. Në qoftë se zbatohet ajo reformë, nuk dihet se kë kap. Qartë. Ju lutem, jo e qartë, jo. Mos ke të vazhdojmë që të bëjmë debat në studio. Po. Nuk dihet se ka kap. Nuk dihet se ka kap. Deri në mars ka mendime nga ata, shumë nga këta nuk do jenë. Pra, problemi qëndron. Por ato ta lejojnë reformën? Gjë themi gjë. Këta e kanë bllokuar 2 vjet reformën. Nuk flas për Partinë Socialiste. Sepse ajo e ka përkrahur. Por revolta që kanë bërë, rezistenca që kanë bërë kroatët mund të jetë minimumi 10 herë më madhe. E kam ndjekur me vëmendje. Se eksperimenti është bërë në Kroaci, është e njëjta reformë që është bërë në Kroaci. Pra, problemi është, Shqipëria nuk mund të ketë rëndësi ka që të bëjë ky me 70 deputet. Ai s'ka një program, ai nuk ka prodhim, të lutem. Ai nuk na dha një investim. Flisni kot. Problemi që ndronë që ato da bëjnë reformën drejtësi që këtu të hymë në be. Kjo qeveri ka vetëm një deviz. Nuk i duan gjithë jetë të shqiptare, se nuk bëjnë do të gjë. Ju lutem, duan që të hysh në be. Po që të hysh në be, do të bëjsh të reformën. A do të bëjnë reformën, pra shqiptarët duan reformën. Kjo është ratjoja. Shqiptarët duan... Kaloj dhe për qëmërinë e tyre. Madje e ka shprehur jo më larg se para pak ditësh, ish kryeministri Berisha, i cili është i vetmi që mund t'i besosh në deklaratat në emër të Partisë Demokratike, dhe tha që dha më shumë se sa ata e prisnin vetë, çfarë tregon që Edi Rama nuk është ai njeriu i demonizuar apo ai kryeministri që ka vizituar në 4 vite dhe shkuar qoftë Partia Demokratike, qoftë një pjesë e mediave pranë saj, por që ka një politikan i cili në momentet e duhura ditë marri vendimet e duhura duke të kaluar edhe vetveten dhe në interes të uljes pra të këtij polarizimi ekstrem dhe përjedhoi edhe të tensionit. Kështu që kjo frym e parashikuar edhe nga një grup shumë prestigjos, siç është i The Economist, unë kam ndjekur prej vitesh me radhë, një në 3 muaj që del ky raport, dhe realisht vlerësoj edhe momentin tjetër kur thotë që kryeministri Rama ka mundësinë të shpejtojë ritmin e reformave. Pse? Sepse do të diskutojmë më vonë çështjen e reformave vetë. Do të them vetëm një fjali, sepse tashmë kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri që udhëhoqi fushatën elektorale rikonfirmoi duke marrë më shumë mandate se sa në zgjedhjet e 2013-s, që qeverisja që i është besuar edhe në emër të Partisë Socialiste dhe nga forumet e saj,
i ka dhënë rezultatet dhe tashmë sigurisht që me një fitore edhe më të madhe se sa një palë zgjedhje më përpara, ke akoma edhe më shumë kredite për ta udhëhequr dhe mungesa e LSI-s në këtë koalicion qeverisë mendoj që do të jetë determinues për rritjen e shpejtësisë në realizimin e këtyre reformave. Faleminderit Peza. Ermal Hasimja, konkluzioni i parë që veçova nga raporti i The Economist ishte që në 4 vitet e ardhshme pritet që Shqipëria të ketë një stabilitet politik më të rritur, për arsyen se opozita është e dobët. E ndani këtë mendim apo keni ndonjë koment lidhur me këtë? Jo, edhe mund ta ketë këtë, por nuk do ishte domosdoshmërisht gjë e mirë. Do mendoj që vendi ka nevojë për një opozitë të fortë, jo opozitë populiste ose konfuze, por për një opozitë të qartë në ato gjërat se çfarë kërkon. Do thënë, opozita deri më sot ka pas disa elemente që në shkojnë atë drejtimin aty gjërave çfarë i duhen vendit, kurse pjesa tjetër pastaj ka qenë pjesërisht populizëm ose paqartësi ose inkoherenca, kontradiktat brendshme në ato. Po flas për ligjërimin, sidomos atë që doli gjatë fushatës elektorale. Është e qartë që tani zoti Rama i ka gjërat në dorë. Unë nuk jam shumë dakord me atë që tha zoti Peza që shqiptarët ja konfirmuan se thosh ja dhan pushtetin. Më tepër se ja dhan, ja lan pushtetin dorë, sepse s'kishin ku t'ia lënë njeriu tjetër. Kjo thotë. S'kishin ku t'ia po thash. S'kishin ku t'ia lënë tjetër. Ka një dallim kur ti shkon edhe ja jep dikujt aman merre bëj. Po s'është që më i mirë në fushë. Jo, Se kjo është e met tani? Jo. Do të vi turp se ata na i lan. Julian, mund të pritet... Ka një dallim midis të qenit më i mirë në fushë dhe të qenit i mirë. Dhe dallimi është humner gjigande. Mund të jetë parashikimi për një rritje ose për një stabilitet politik më të qëndrueshëm në këto 4 vite, e shikoni si të mundur apo mundet të ketë deviacione nga ky përfundim? Unë besoj që mund të ketë stabilitet politik edhe në rastin e një opozite të fortë. Madje do ishte shumë më mirë nëse stabiliteti do vinte me gjithë përplasjen e mirë politike. Çfarë dua të them? Ka një ndryshim midis te opozita, ka një ndryshim midis të bërit opozit duke u bazuar te çështjet që shqetësojnë njerëzit dhe të bërit opozit si qëllim në vetvete. Pra, nëse ti vë qëllim vetes që thjesht do jesh kundërshtues dhe jo të parashikosh ato shqetësime që njerëzit kanë, sepse po të shikojmë disa raste konkrete, shpesh herë opozita ka vajtur në protestat që janë nisur nga njerëzit, pra i ka ndjekur, si thua, shqetësimet e njerëzve pasi ato janë shprehur në mënyrë tepër të hapur. Pra asnjëherë nuk i ka parashikuar dhe asnjëherë, si thua, nuk i ka përfaqësuar në mënyrën se si një opozitë duhet të veprojë. Pra, nëse do kishim një opozitë edhe më të fortë në këtë këndvështrim, pra një opozitë më të aftë ndoshta ose më të mirë, ose më të organizuar, do thoshte Hasimja, do ishte një gjë e mirë, por unë nuk do ta shija një opozitë politikisht më të fortë si një diçka që do sillte destabilitet politik. Përkundrazi, unë shpresoj që Shqipëria të shkojë sa më shpejt drejt të bërit politik ose drejt asaj demokracisë që përveç aspektit që ka ndryshim elektoral, pra që qeverisja dhe pushteti kalon nga një palë në tjetrën që e kemi, por që jemi gjithsesi sistemi hibrid, të doja që të bëjë një demokraci ku diskutohen çështje dhe jo parti. Faleminderit Julian, do të ndalemi për pak, kthehemi pas një ndërprerje të shkurtër në Kapital në pjesën e dytë.